Për të përballuar fluksin e madh të pushuesve, të gjitha shërbimet e policisë rrugore janë prezente në rrugë, me qëllim koordinimin e veprimeve për të garantuar siguri dhe qetësi, si dhe për t'u ardhur në ndihmë në kohë qytetarëve në nevojë. Shefi i sektorit të qarkullimit rrugor në drejtorinë vendore të policisë së Lezhës, Altin Mena, u shpreh se si çdo sezon veror, policia e shtetit ka marrë të gjitha masat për mbarvajtjen e këtij sezoni turistik. Tër policia rrugore ka të gjitha kapacitete, qoftë njerëzore dhe qoftë teknike për të përballuar një fluks të tillë dhe po bën maksimumin e saj. Nuk besoj që trafiku i rënduar është për shkak të mungesës kapaciteteve të burimeve njerëzore apo teknike të policisë rrugore, por për shkak të mungesës së infrastrukturës rrugore në veçanti. Rrugët pa standarde dhe fluksi i madh i automjeteve bëjnë që në rrugët e Lezhës të ketë trafik të rënduar, e po ashtu edhe aksidente të shumta. Ndërkohë, Mena tha se policia e Lezhës ka të gjitha kapacitetet e duhura për të përballuar fluksin e automjeteve, rendin dhe qetësinë e duhur. Jo, numri i aksidenteve gjatë muajit funit është në rëndje shumë. Nuk është ishte në rritjen 5 mujori i pari i këtij viti, por në krahasim me vitin që shkoi, për shkak se ishte pandemi dhe njerëzit ishin mbyllur, ishte kufizimi të televizis drejtuese të mjeteve apo të mjeteve, dhe për shkak kjo është ajo pjesë që statistikat dalin me një rritje të numrit aksidenteve. Por muajt e fundit, për shembull qarku i Lezhës nuk ka asnjë aksident me pasojë vdekje, dy muajt e fundit. Mesazhi që policia rrugore ka për gjithë drejtuesit e automjeteve apo përdoruesit e rrugës është që të respektojnë normat e sjelljes. Këshilla për të gjithë përdoruesit e rrugëve këtë periudhë, por jo vetëm, është respektimi i rregullave të qarkullimit rrugor.